Viti 1999 me 15 prillu kon, jena kon të shpia, ka pak dhosh një farua jena katunort, edhe janë nëse me gënatue në qober, i nëshën qobren, e dyve natët i largun për shpia. Edhe ata dikur shkun në Mitrovic, dikur dika kolonu për shabaru shkepen, e na betëm edhe na, u bo saba, i kapëm familjen të tonë, ka thuni, dullum një farmali të gërbohu atje, konë së kudrë fel atje, edhe shku me familje atje. Po, atje shku më najtëm, pak, najtëm ja 4-5 vetë, që atë në malë, edhe erdhë një farë shoferi kësë vëtërënës, ku një bëvesë një farë dëstoni, a i pëneke me ta sërbë, ka pasë pënu shofer me autobuzëm, tha, orë, tha, kështë për dënë më shku, tha, për Shqipni, Muni, tha, bim dy autobuzë, a tre sta dënë, tha, bish, 50 marë ka është për antarë. Kur dhe me dojtë dhe këterin, Shqipni, tha, derin gjërë, tha, që një 7 km pa hinë kufi, Muni, atje tha, duhet me jesë në kamë. Ha, qa me bohe, dikush a shkojmë, që ato marshëm, na qa me bohe, valohë, ashtë e sigur, jo e sigur sa derin, kam derin në gjërë sa kom më qua. Edhe dy autobuza bënen, u ngarku në gjinja plotë, tha vinë edhe dy. Balohe, unë s'kisha qef me dollë heqë. Mirë po, edhe erën ata dy mas ditë, ata dy unë isën, ata dikur së këtë popullën, a shkujmë, a na këthejnë, a na këthejnë, nuk qëtë të rrashëm dileme na, mirë po, ata më nisën autobuzat, erdhe dikur ma vanë. Kër erdhe ata, edhe pësuin, hajde edhe na përshkujna, kush përshkujna. U valohë, unë së kësha qep, më shku e hishë fartë, po më treshën familja, të tonë shkëshin, e kësha unë një djohet mizës, e isha i vetë i shtote, edhe kishë motren me gjithë djohet. Tha, ka dreu në s'kum pare, se isha orë dhe unë, thashtu për pare, thashtu në kom pare, kisha pare, në edhe nisëm. Ky vlovë që është i dukëm, tha jo, Allah e tha nuk vjenë në Shqipni kërë. Pse bërës vjenë, tha jo, Allah e tha së mund atje më shkuë, mi e tha e kumë qitë në ujë pazorë, tha unë e të më nëjtë këto, edhe erdhen dy autobuza, hënë, unë më hi matë më me në autobuzë, edhe e në njësë. Aj vlovë me grua, me të nda që së kishin pare, vishë një pakisë me të në malë që ato. Mirë po, edhe unë nësëm për më shkuë, kërë nësëm shkumë dhe këtëri, shtimë në ka përshtymë, ka e në shkuë i këna po, të e në ka tërbija, këmë pëshefë në për shpijat vjetra, në për doahrije, i këshëm lumë me dujtala, të e në katë, edhe bishë në këshëshën, edhe në për më ditëm që ashtu shkuë. Këna dollë qovë dulles, atë në kodër, për më shkuë të poshë, për më ropë të prezereni, pëjshëm dhe autobuzat tonë për këthjen për pjetë në të poshtë. Qa avotash, edhe shkum në të poshtë, ata për pjetë, rom në farë romëshi, kër rom ato, unë alën autobuzat, edhe kërë asë s'kish njerë, asë gjonë bëjetë, s'kish ishë do kua në uenshë në sasajde, unë alën sa të pasha zorë, sa të mshelë kufini, sa të s'ka, sa të shonës për me dojnë ma njënaj. A i shëverë jënë ishë një stacion i policisë ma poshtë një farë si prue, e shkoj vetë, e sa valo, e sa më shërë, sa nuk ka shonë, sa më shkua. A në sa më spot, a më në më shku për në Qedëni, dhe edhe atje më shërë kufini. Edhe u këthujmë që ato 4 autobuzat për pjetë. Kërë erdhëm, pësojnë a më shkua për në Qedëni. Sa valo, e sa ato në puqaj, po pasha, dhe në pësojnë që u lajmëru që më shërë kufina në kam, me me dalë ma. A në që me bon atash, një unë i pëjthot, kërë një farë profesorë, thë më në e këthi parë, thë që farë parë, thë unë s'ja këthi parë, e shë sërbi, më qa me bo, thë, qërë, thë më thëmë i dhë, thë se valo, thë veç ja hi që i qeshtë atë autobus, thë vëllon që tu, na thë gjujke, u të shënë edhe shkjetë atë dy shoferat, thë bo më gjallë, thë më të mërë qa burë, unë i me familje, të tonë ishë plenë me familje, me grani, me thëmije, më të mërë qa më thëmë hangër, e thë, që po thëmë me bo, thë, në shërë ku të nga ka marë, dhe ma një nështë, a në tha pro, e tha, për më thëta i shka, tha, ti pëthu mirë, tha, që atje ku këmba, që atje pëqaj, edhe na prunit e shpija,
Na, mirë, po na kishëm shpjet ma nga të ofër atë kuna nuk, do që kishëm shpjet ma largë, ata kishën ma largë shpjet edhe shkun malë ato, apeq ato, edhe na shku të në përshpjetohë na që a kemë që ato në katit, edhe unë shkuva me familje, këtë ato këshia, këtë që a kemë ato bashkë, dhe që i kushti familjen në barë. E këj vlogë e ka posë shpinë për shkja e shpoti, e një ljupë e ka posë, aj u gotë, unë thash për shkepi marë qatë ljupë, ishë gotë jakë shumë, vlogë. Edhe thash këtë e ma ljupë, të bitë, e lepë të mjetë të përzime, në trenë ato, e se shkua e mërë ljupën. E shtina në barë ato, po thash që a pashtë do të rësot, dhe lija po dhe më shku për rëbareq. A qysh mëra? Tha pasha as do të po. E ngujnë, dhe le ku më dhe më shku, tha jo për shku e nga tha për rëbareq. Unë i kumë pas do shuk dhe do këshie në orë pej mjetë rëvise, kanë bukë anak të vënë, u kumë mund bukë, ujë, tha dhe nga për njështë në për rëbareq, dhe më shku për bjeshkë. Jo njështë ma dhasha ta jo njështë, kërë në shku ato, jo në këthyja. Qau bo, tha pasha as do të tha nuk ka shonë, tha për më shku së plët, ushtore dhe për lisë dhe për malëshin. A në ta shka për jamë, në thava Allah, ka të mundu me jamë bëjtë. Kjo dhovë dhe lithë, shumë, kështë pra ishë bo gati, me një farë muharrej me e kënë shumë morë, edhe i ka morë 2000 lë vlovët, edhe këtë vlovë me gjithë kënot, me grudë vetë, mirë po, tha dhe lithë më shka, se nuk më posë më të vetë, të i bëtë asë, nuk ka shumës për me dole atje. Tha jo, tha, se kanë ditë ata udhen, e kjo mua rejme, tha, se kënë shumë borë, tha, kjo e ka ditë udhen anë e nëjë. O, Allah, në kësha thonë, mësë më shkua vëllo. Jo, Allah, tha, po, kësë me të. Edhe, mirë po, unë në shënë, a i ka po të një, i okë, në i ka po shtu kështu që kja jemi, apo aja e shtu, fit, a rokë është në atë kuhën, ka gja shumë, edhe, së më delisëm, se të përjesë notën, i kja kërbjen si lagët, mundesh me shua, edhe sa a ki tjetër, sa ko ma tje poshme, ku më shkua, ku shkua, më shkua tje poshme i marë, se unë e kësha shpinë manë në kuë dherë, sa shkua unë e kom temen, si shush ka vështë edhe është johën e gatë, edhe nuk ta shkën shkën edhe është e në dhjetë, sa po me thash, po mëre, shkua në odja mora, ato ja dhash, adhaj kojshia i shumari, me dy smit vlasnive, me një djallë, me një qikë, për presën të dyrt, Delia Qobo, Delia Thavala, pe i bënë gati, dhe dohon me i morë me veti. E boni, edhe është jokënën edhe u nesënë. Kur sa rekun me 18-in, prej lëkon, e ditë e dje lëkon, që ju njështë për, që ju njështëm na për Shqivni, po u këthujmë njeve, na këthujmë, ata u nesën qatë natë. Po, mirë kërë u nesënë, na qatë natë e bëjtojmë, me përshpjatona, edhe gatum do bëke bënë më gotë, se ku dhe shumë e najtë, edhe që më herët, bitë që edhe aferke, e bënë më gotë dhe shku ma petë, ku i nga konë malë që atje. Edhe shku ma atje najtë, më marë një 2-3 ditë, ata më mërë mërë që ata shkunë, edhe më pasonë që muna që shkoj atje, sa une që marë fa lidhja dikon, sa na i bëshnjeka dikon, sa e qoj sa për më morë dhe juve, për me dollë për rëbareq, anë. E mirë, na shku, ata shku që ashtu, na dollë në matë njësët, për që ato të më kujtuat një ditë, e djelë dhe di që ku në ta im njësë në akshëm, a erdha i mbarejme në tonën, atë mortën, ndo këtë mortën në orë në akshëm. Një djelë në kësa dy djemët, të martu me dhe shoshën, në kësa dhe një shikë, edhe ata thëmija, i kanë pasë ka 2000, edhe ai djali i madh e pikë dohonën. Pa to s'kishëm dohonë shumë, e qapatën, e peten, e dikur tha, në brëbënish tha janë, tha të përsesin, shqiptarë, tha, ka 10 marka një paqet cigare. E edhe do parën me jabli, që këtë djali që më ka vrohe, ky shkoj, brëbënish me bletë dohonë këti vlot madhë. Edhe shkuhun. Kër përvjen ai djali, kështë borë dohonë, Tha vallohet, tha, marrë i me erdhë. E po ta qëfë shërë, thash dhere, pa ta morë fa lidhje, thash edhe për morë, me morë këta tjertë, ta familën të unë. Tha jo, vallohet, tha, që i plagumë. Ho? A. Po vjena që ashtu, kom me ndorë, të vasish, ishë të kërë përma që i zhujtë e i zboha, helo që i zboha,
Ne kena poshtë ato ku neshëm një dy mota medicinale, e pa të marrë do farë bana, është nga mi pregadit që ato për kohën e luftës. Edhe erdhe në erë marremi, qao bo marrem, e qëtë në traktar që ato të djemë, të nonë e këtë një djemëve që i pa të marrë. E qëtë në ato e ja pasrën e të bërë, pak ato mota të dhe mirë, marrem re qao bo. Sa zotë të shnosh, nërë sa për, ka drit për vlasë, e ka ta ka në vrohë dhonë. Ha, bre, e ta thmija që a bonë, e të kushe kemi galdzuve, se kishë nonën ata thmija to, sa e ka në dhonë, po sa, ka në milshuve. Edhe, që ashtu met me ta, që ashtu me ku, u quaj pak a ideali, nja, 2-3 ditë nejtëm në që ato, kur nejtëm, erdhen një, që i do stohë një erë, jo, erë kë, një shko erë, dike shqype një dhujë për tukët. Tha pashtë a zotën, tha, e ka posë një unë të sinjërshme, një farë gjavit, i këtë përgazdua tjenë, që e gjavit e nga galdekje neve që e në përmërë, tha, ka thonë, kjo shko, tha, së thonë të deri në nënë sotë, e keni afat me nejtë këto në marë, se mas në unë kanë më gjumë më një për i të pushet. Në hetan e neve, halla kam, kam më shku, kam jam majtë. A, u që ka përderdhëm na, kush ka mëjke me traktora, në kom, e une, kisha traktora, s'kisha kur që kërë, edhe dhe i lëp, së më përnu për marë, për shkojnë të shëjeri, kisha dëmesh, në tamnik, djohëllit, edhe kisha 25 mjëllë, asë 25 kila, e ka marë e djohëllit që asë ishe në me mjëllë, më shku për shëjeri, në anë që ato me do kështë i përë, kush ka, kush pak, ka bo. Edhe më nesëm për më shku për Mitrovic, shku Mitrovic, na erdhëm të shqyfsh ashtu. Unë shku atë në tona vendet të misht, ata misht i këshin qitë për Shqipni, shpija thata nga, shku në njëse shqyqerë, do mjëllë, shku në buna boku në bëllë. Edhe nejtëm na deri që atu një, po mirë bëllë nejtëm atu, ko gjë mirë për shumë, me 16 maj, u konë fanzive e parë që i bënë tavnik, na kanë qitë atu. U qumë para sa bojë i herë, ditë e djelë, në kohën me 16 maj, i murë në peshë a bojë, tavnikit e poshë, edhe ko përpara, në peshë i porë i prushen, edhe në grumbullun, këtë tavnik ato, zdishmë ka përshkojna. Edhe në bështirë 5 stacionit të autobusav, kështë në qunat në stacionit të autobusav, për vetën i farë Bajram pre kozi, ku në duke gjitë, të në nxëshmë ato, Bajram Bradin gjo qa ka përna qënë që mërë, sa valoha, sa të qënë të përputa për qënë, sa djemë të rri, sa për imlija dhe sa kërë për imorën. Në kanë si ato ushtria, policia, sa qënë të përputa, për një si në hi ato, kalablak. Me kanë kopë qa djollin e madhë, e ka posë një djoll, dy vjetë që ashtu, e kanë shu djollin e ka dhonë në nëtë vetë, e kanë kopë ato, 7 skanija i ka morë që ato, veç që më kunë që ato, prezent, 7 skanija i ka morë gjemë 3, cukur kukër dhe qivit që nga rëkën qivret që ashtu. I qundi ka, nuk di shumë ka pëjqenë. Tham na, për këta mo me kujtu, tham me ditë që më në kujta kur ja, sa vojë, sa bërtim, o bo, Allah, Allah. Edhe shkunë ato, na metëm, gjollën që më ka vrojë, do qika, do grojë, për mas, shpine, i kështë do të turba, do të qebe, ma mlunë që a djollin. Mlunë, thash, e që kjo, thash, dhe ka më pështu, shë qërë. Se pra të ojë që kemë, jo, mi temin, që nga kanë morë, po të tonë, 7 skanija që i kanë morë, gjemë 3, edhe u kryshë ato, unë e kom netë këtë lukën që ato, mu, kështë më ka prejkje që ato. Interesant, kanë morë ma pleshë, kanë nashtishtë, unë i më konë me një farshabonë edhe, kështë që i ka tonë tonë, na dy u bënu si misteri ato më duke këtë kusht që atër ka përstejshme në mashin djemë të ri, a neve jo pasha dhote, në aguti, njoni kër erë, unë rëkën rrimi, erë njoni për ma bënë me gjeshtë. Valoha së trajtu, tha, thashtë, puna përja bënë, të kalla blakë, tha, ty, më qërë ke mërë, a dhe onë me djollit edhe përshkuaj. Tha, a ki kartonë, thashtë, po këmë kartonën, thashtë që djollin, bobën e ti djollin, ma murën me litia, thashtë që unë përmboj djollin, a ki kartonë, thashtë po, ja që dhe kartonë, e shkuan men ato, mos të më ka ngutë, më kërkushësh. A në qërto më bojshë në zëmbi, mashtë në zëmbi, së tashtë më bëjshë në djemë të rije. E u krye, 7 avatim do këtë okonë, kër u krye kretë, fanzima,
e thashtë kjo pështaj, kjo ideologje, jemi, edhe shku në banesë. Kër shku në banesë ato, a ideologje për thotë, baloha për dalë në martë, dalë ke ka herë në malaj, e u këtheke. Me tash u kryë, thashtë mos skualatëm, me dalë, thashtë mos në malë, thashtë kja u kryë një herë për një herë. E nejti atë në atë bujti, edhe që unë saba herët, u pasruhe, e ja bënë do bugati, edhe do ujë, për mi marë pa edhe unë feki henez. Me dojnë malë. Unë e përsijel nuk unë koridori qëllë, në tavnik ka bëllon të asa me beqirë që i kam marru. Ato, edhe pa dalë me to, po që ato ka bëva erë një djoli i ri, kësës për moshe, po thët, oj, thët, ku për shkërë, thash, valoha, thash, unë që djoli për përsijel dhe, thash, të rju me familje këto, edhe këmë dhe në malë, sa dhe unë sa përvim me to. Hani, u bënë në dëdh. Edhe duhe në manjene, për s'kështë ka mu më shif, në farë duvohër i asaj dhe zedë, me bloka, unë dhe thash për e ishte pa përpore dhe pa e dalë për këshyre ako gjatë në Grisol, i ha di pak më ka dole, kur dalë ato ka shi, a bëllur sa me beqirit, për vjen i halloke, me dimit e push, edhe për ishte rept, sëm shkoj të vesti që ta, që të vallën. Sëm halloke, sëm apritanë, sëm se i këmë dy djemë tri qëtu, me qitë, për të me dole dhe që ato, sa po mërë, pëse jo, sa valoha, sa, që ta është 4 djemë tri, sa i këmë posë, sëmë të kanë bunë kanak, sa ta është veqë i për tjela, veqë i qita mi asfalt, që të përpjetë kësaj rrugën hije, për me dojnë malë, del hollë ato, bu ma bënë me dorë që i hajda që s'ko kur që ato e di që i e këmë shqu djollin, mo nuk këmë di dhe këtëri kër u kryi lufta. Mirë po, u kryi lufta, na mjeta që të më thvimë në thesha, u dojnë malë, malë, u dojnë, kër u kryi lufta kretë, këtë arshin hollë ki pej mollu e këtë të bum, djolli jem së të shkër kërreq. Me qa boa një nëj. E dita që ja e kanë vroj, ja është në bërgë. Edhe masa një nëj, mu së sa koki, thash jora bilole minë, thash mëse nuk kërë, thash që shohë dhe se kanë qunë bërgë, thash ma mirë me vroj, thash të pushka është e poshë, e kur thali që me rënë se me qunë bërgë, Serbis, ato janë zirë në shpirtin për kata kanali. Edhe mirë po, nëse qashtu, na e to u kryje lufta, u qelë këto, ta nëshi, erë një kushëri, jemi për bëjke penzinë e ku pas mosë ato, qatë kuhën. Edhe unë u qeshë, na e shumë qatë në tavnik, herët u qeshë anë me do shukë, na e shumë qatë këshumë qatë përbohat, të përbohat, Kër e posh njënën, dulë për një shpije me flamor dorë. E këtë fjellë e kalashtoga, thash hane për herë kërë, thash qakot diçka rishtë me këtë flamor, thanë, stëtë që ta shta me dorë një me, ishka të të sotë, thanë një me sotë me dorë, thanë, i madhe i bugën, sa që në topë të buzë, hane për herë kërë, a, ka gjatë që u qefumë, Erdhe e kushërini, sa më kanë mesë familje, sa pajdore, pa kur gjë, edhe bëjke penzija që adete. Thash, unë e kësha pare, thash, jo bërë përdo pare, sa jo, përshkë i morë penzija, po thash, më tha njerë që është një mëjë thotë, duhet me dorë stacion të autobuzov, se diçka ko, për nuk më ka dhej kur diçka ko, sa ja dërshkë në saure e morëm do sene, e qëtu para mas puës të kur në farë gjithë për mjeti, i mojë kështë ato do buë, do zetene, do i dorës të mashum, edhe shkum që ato, ma to, unë e kumë posë letën një fëtimet. A i kushërini u konë bëgë për të në morë për elësunë. Se kja e bom operacion për i zemre, e për zënëshuë. Edhe shku me muru në pensionën ato, e poshë që këmë bëgju për sefa, unë ja di për njerë, u kapë në posë atje dhe kemi e morë një tavelin, edhe një karik me dorë më redhën pensionët njëve për jashtë to. A shkje kishë valo, kishë ushtore, kishë polise në posë ato, U ka paj, të shqy që përna bëna që i dhëtën, në shërë me ta këtë farë, për kopër të më ta shkje përna vrasë të njëve këto. Kërë jam uraj të velinën edhe një karik, a në thërë bërë një pëndjetë. Unë ju pjekë më pëndjitë jam më maspore, kësha letën një pëtimit. Edhe, sa shë abonë me qitë të kjo lëftimit, të kjo letën një pëtimit ja kanë morë, tha po më rama letën një pëtimit, duhe dhe e murë, për mas tina murë pëndjonin, të më abonë thëmë e kësha vlonë, Me morë për dhe, përde për letë një njëftimit. Edhe ja vasë tri penzije ku morë në me letër njëftimit
me letër njoftimitarën. Edhe i murëm ato senet, i murë ajë si shpetë edhe dollëm. Kër dollëm, përvim halakom, tuponat, seshin, knëshin halki, para të avisht autobusat. A, dullim atë e shfarë, gzemë, hapaj, na u dëgështim me le për dërës. Edhe u bojshin shkjeta sara. Kër u bojshin shkjeta saj dhe, im konë unë atë qatë kusht të harraj, kolonë shkeshin shkjeta. Me traktora, me kamiona, këna dollë të këta prekast, këton, unë im konë unë në majtë, pejin e im konë, qatë karsi, i enormet shkjet me traktora, me dhe pulle, me kret, me kret, qashtët, edhe ta ku kashin, bëllë fërt. Kër i orët, këna dorë të prekashët, të kashijine, vete ku po me syi, u norë një traktorist, një shkoj, shkon, nga i shkun teprit, trim, a budo, nuk e di, shkun desh, pishu e kënar, e ka norë traktorin, a këfuri hinen, kumësëria hinen, dekterit, të pjohës i kun hije, ata. Kër e ka nërë traktorit që të ka shijinë, më konë këtë unë anjenaj, na të unë anjenaj, vësh e kanë qëllë djerë në traktorit, edhe e kanë dhirë putke me trelezin, e njështi me mistrelot që ta shqiptarë këtë që akim të ato. Po doshtë që duhet të keni zezak ushtari i këpurit, ja ka rrasht automatin gjyks, se patë më nabohë gërdishaj. Tam që tu kry, edhe, kër tanë që mas të anjenaj, djolin, u krya ajo, atër dullin do shaje për me dhonë kumun, kështë remet ademi dullin që në kumun për me dhonë do shaje, që ka posë gjollja, veshma, nena, knena, ajo dhe. I dhosha do deklerata që ato, e nësua dollë, e kanë pas qenë një vërë masiva ato. Po i gjetën do, nësua dollë, kërë gjatë shumë do i gjetën, po e nalën të nëshi. Tanë me këta tuën, i dhunë përtision, edhe me qështë dhe së kohë halasë a bërë atë masivë, e unë dytën grupë e përra gjithë me djollin të amë. Kërë gjitha djollin, unë me në lojme që i gjitha, kërë shkova me i marë djollin, edhe ku në lotë i paguë e përri, që i lotë i bojke gjenozët. E thash unë ati, me në lojme që i gjitha djollin, shkova të lotë, e thash, më shku me lenë mu të Francesi, më shku, duke me marë natë në të dalishmë, duke me shku për urtime dhe ka përthyje. Tha jo, tha une, i ku morë, tha do në të dalë, tha atë në bidimrish, i ku më dzirë, tha do të gjenozë, tha edhe djollin të në, tha ku më ta morë, tha të stadion, i u qepa rrugë, ku mësurë, tha vishë na ma kërë kena me dalë. Pa tha, me bo më lëshu bronën, më rëvalo, tha të shështë e mamër, që këta pa qitë këto të lona. E mora djollin e bërë rrës, tha me të dhe të tona, edhe kret, u krye pome, këna po të asërë 15 dërshatore, na e patën dhe nima, që të e mbojtë atë pomen. Edhe shkova me nëzirë djollin, kër shkova, i thash atina të lutë ati shqepit, sa qërë i paguva ato të bëka të shpezimet, 380 morë kanë duke, sa bëshë një përsëm, më kështë bo marak, a më e moj, a së më e moj, se i tërë më se kanë masakruhe. Sa shumë në përpel, 500 djollin nuk e lo, sa më shumë pengujen të apërnëtor, sa jo, ti, mi dhe atë një pasdur, dhe dhe që mund shme përbaluhe, sa së kanë me të pengu kërë gjikar, mi të kanë me ta qërë grupen, edhe ti ki me qyrë punë të tua, ani. Edhe shku me qëllë, kër shku me ato, numër 18, kur sa rëj, i shku në ato me numra, e qëtën ata punëtorët, përse këmë shqipë për fell, edhe i këshën pas gjuhën në grupë ato, e ata mjekët i shën pas konstatua, i këshën pas shqyrën, shpetë bajram Regjepit që ka ponë sa dollë, dy por mjekë. E këshën pas kontrolua, një mjekë e këshën kontrolu për shukë e kanar, dhe e në fitë mëse kanë hitë zemë, mëse kanë bua parasënë, mëse kanë prejkë, shukë këni e na ata jo, edhe njo sa pej kreje, e në mëse kanë prej hunën, a sytë, a nëzera, diçka, edhe e shkon regullë, e kështu pas shkrua të mirë. Edhe, kur, edhe une vetë vetë nuk i këmë bestu, kër shkova e heqëm ku fomen, atë parë pat sesën e najlonë të kështu pas, i shkon me patent, e ata se kanë bëhat dhe kontrolimin e kështu gjurë që të përmesën, kështu e gjela atë sesën, e heqa patentën, dullë shpina, e për shkatrej kemi ishi krave, për shkatrej kemi ishi. E tani e mshjela patetën, e këthy marë, e shku më shky vetë me gështë lastikën, e gjitha djallin mirë i shkonë shumë në regulli, asë të këshën prej, asë rasish edhe këtë në regulli shkonë, po mirë, apet nuk i këmë besu në vetë vete,
u krye po me mora e vërota në katon atje, kur u krye po me shkova të shremjet, e tham shremjet, tham që të qënë të më gjohle ku morë, unë të pigaldoj këtu hesh, që të këmë zirë, edhe ta përtuar përthojnë që të gjenozës ka bo vaki, se nuk jarë ke jera hesh, më isha me përbalua. Pak, jarë ke poj, nuk e nisha hesh. Edhe i shko një avokat, i vogël, i shko një farë më të qukë, aj po nga në tonë, i galdoj sa shërëmjet e sa qështë e kumë morë djone, në kumë asishë dhe kretë, sa shë për kumë qefë që kanë shkua ta mjekët ato, që kanë kontrolua. Mirë po, sa ka drejtë sa kanë kontrolua mjekët, sa një mjekët e ka qështë për shukë e na dhe në fëtë, mëse kanë qëllë zemë në, mëse kanë borë këna, sa dhe njo, sa e ka qëllë vish për kreje, e nërë mëse kanë zirë syta, huna, vesha, diçka, sa kanë kontratu, sa që kjo pej shlorë të uronë, pritë, pej e kanë mërëve. E mirë po, e ato e vërtetua që qashtu i shkonë, edhe sa shama letrën e njëftimit, sa jo sa duhet milion letrën e njëftimit, se në gjemë shonë letrën e njëftimit, edhe ka posë një farë rripje, e kanë gjohë që atë rrëpë, edhe ama letrën e njëftimit, sa jo duhet milion këtë, nuk përta lo, sa mi që ama njerë, e ka posë letrën e njëftimit, ato fasilla që i rrush, me dhe 150 morë, ka e këmë vazonë, kërë duale dhe të në malë, e këmë dhonë, sot i këmë që të pare, nuk ishin prisht parët, për i rrujke e vasilla. Sot i këmë betrin për i mojë për kujtim tina, 150 morë ka. Mirë po, edhe qështë i gazdova shëremjetit, kretë, tani i gazdova, tha qështë i këmë gjithë qështë, aja vukote pëngon që ato. Tha unë nësë pëngua mirë që a i tha shëremjetit, sa përshë unë s'përdi, tha që unë më konë sa avukat, tha unë nuk më posë drejtë, shëremjetit s'kërë posë drejtë, tha unë nuk më posë drejtë, sa vishë me ta shprejnë, mi alo dhëmë se në dhëmë për me kemi në gjuhë njëri. Por në gjuhë të militer njëftimit, e me rëbë kësha në gjuhë, se kërë i rëtë, mas 5 mujë mas e i hini kërë, gjeta më në rani. Tha djohë, jësa pas të pëthu që shtë, tha në qësë ka posë erë, tha valo, nuk e di, tha ka posë tesha shumë, tha tërën me roke, shije, duke mu i shtrash, e tesha për i mojke, i më thonin që nuk për i roke erë. Qaj, më arremi, aju kohën, me taj ka morë, ashtaj nuk vedin, më ka rronë dëshenime aj qëto, për nuk nga ka ndohë qashtu, e qëto më të mëra me ndi qëto me 18-in prill u kohën, që me tështë mos ma njënë e se këmë pohesh, ta në ajtë dëshmitori që i këmë qaj më arremi, edhe aj me ta kohën, aju ikë, pe jatë ushët, mos aj s'den për ta kur gjo, edhe qashtu mirë, mos për posë në tina nuk mund në ditë kur gjo hesh. Mali në kohën, tanë që erdo në ata, edhe në kërëksuim për i Shqipënije, erdhe në ata të shpia e për i shpis vlovë që ndonë. Jo për i shpis vetë, për i shpis të vlovë, e mbave këmë posë nga të ngatë në nakon, kërë këmë shpina ka posë më poshtë, e për i shpis vlovë që ndonë, që ato me 18 se prill, jo ndonë në këshëm, pak para këshëmë, pak pa të rrugë, që ato mos nuk dhi për fatina, gjopë në të jatë e shtina. Unë me sotë në mbrojmë, me thonë, me kësa bolë e gjerë, po më të bashku me këmëtore që me edhonë për disa këtë servisë të Serbia, dilë ku jenë ata, që me edhonë ata sa që mundën, me edhonë shtypje, me edhonë atës të Serbia, dilë ku jenë gjallë me dekë, me atë që gjallë në skabish dekë, me gjonë që me qenë vërë masirë, me nëjgjerë që ata ishtë të tyre, me kështu se Serbia dhenë, i shalut, po më të bashku me që me edhonë për disa këtë servisë që me nëjkëthy që ata eshë në njëve.